Vizitat e para të turistëve në qytetin e Shkodrës janë shoqëruar me trafik në rrugët kryesore. Kjo për shkak të mungesës së një terminali për vendqëndrimin e autobusëve. E vetmja hapësirë parkimi që bashkia u ka vënë në dispozicion autobusëve të linjave turistike janë rrugët kryesore të Shkodrës. Ashtu si çdo vit situata vijon të përsëritet. Autobus të shumë parkojnë në qendër të qytetit, duke krijuar vështirësi lëvizje në qytet. Bashkia Shkodër nga ana tjetër është mjaftuar me akordimin e një shume prej 3 milion lekësh për përmirësimin e sinjalistikës, kjo as pak e mjaftueshme për zgjidhjen e situatës. Rreth 2 muaj më parë në një intervistë për mediat, përfaqësuesit e bashkisë shprehen domosdoshmërinë e përcaktimit të një terminali për autobusët, por duke ja faturuar këtë situatë planit të përgjithshëm vendor. Aktualisht autobus të shumë turistik dhe jo vetëm, vjojnë të qëndrojnë parkuar në qendër të qytetit të Shkodrës për orë të tëra. Ky është një fenomen i trashëguar në qytetin e Shkodrës, i cili përkeqësohet akoma më tepër gjatë sezonit turistik. Ata që preken më tepër nga kjo situatë janë qytetarët e Shkodrës, të cilët çdo ditë përballen me trafikun e rënduar të mëngjeseve, si pasojë e hyrjes së këtyre mjeteve transporti publik deri në qendër të qytetit.